Gretari. Jemi. E vazhdoni është zotë shtëpis. Buri më simpatik i turkumis. Ti duhesh. Ilmi është qëni vet. Gjeviti është. Gretari. Edhe Lenci është shoku ju që na mori për sipër. Hajde. Gretari, kjo është për ju, të qesi shpis. Ramazani kishim me shumë emocion dhe s'ka në një kryetar shtetim shpi. Ahi e. E do dhe shi. Po e da. Kemi edhe fotot shpi të vjetër, u rënua komplet që me tërmetin e parë. Komplet. Si jemi? Një gënë që jemë. Shumë nga largë të dukë ka mirë. Shumë mirë. Ha? Nga largë? Jo, shumë mirë. Ja, për të shohim. Para se të bëj vrejtje, ti themi që sa ka ardhur kamioni i mobiljeve. Kjo që do i vrim pasaj. Se pa mobilje e kene, po më? Sa mbaroj shpia. Do zot. Sa u vunga do të punë. Ramazani ka 3 fëmijë, djali i miu ka gjithashtu 3 çuna, kjo që janë një janë dy kurorë në një shtëpi, edhe realisht familja më e dëmtuar në fshat. Njerëz shumë punëtor, edhe me bashkë me gjithë mundësi që kanë, duke një gjëzon jonë për rrugës. Po ti di calcetti, sto sono. Allora. Tu fai zot yara. Sì. Sì, ok. Falimeri. Sì. Falimeri, falimeri, grazie. Sì, va bene. Tani che picchetti. Dopo io vai mura. Azzurro. Fabio. 79. Ja, sono. Mo me vesh çoret kryeminist, se un këtu jam, jam në shtëpi. Bashkë me Ramazanin dhe hapim. Po mobilet se ja kanë prua akoma? I kanë prua. Hajde, hajde. Ma jep dorën mu. Ma jep dorën mu edhe këtë duke se se mujtë qik më mirë këtë lentër këtë për pare. Të shi. Mos e prishin për dy pare skets. Kush e hap? Nona, baba. Kusha, unë e kam me gratë, Ramazan të gjodhëm, në gjomë. Unë e kam me gratë, la. Ma edhe nëne. Vëllohë dhe një mi. A, shtu të shime në kom në djatë, lukëm. A, shtu, në kom në djatë. A, shtu. Mirë, po pasë këta. Kanë arë qita, po. Ekipi do të çikojmë të mundon, ja do. Po ja do. Ja. Ja. Ka do. Si ka do? Kjo është kuzhina për? Jo, kuzhina. Si do të mund të jo ka do. Tre dhoma në kuzhinë për. Jan kadra për. Kadra sir. Mirë, dhoma ju i kush dhe jetë, dhoma ju i kush dhe jetë, dhoma ju i kush dhe jetë, si një nda? Tu. Jo, kje ta. A të aty me? Ta. Ta. E pami nga foto. Kush për gjeti një bo? Ha? Kush për gjeti një bo? Kush për gjeti një bo? Perfekt. Ara, shë kalim njerë. U du disë tjerë, e zvoj është tjesë. Hajde, Amazon. Mirë. Mirë, po jo. Ma zonë, pas ka arë telekomanda para televizorit. Ka është të televizorit. Janë gjitha në furgon. Telekomanda pa televizorit. Ta një e kjeri që një telekomanda në hiqin lajtë nga telekomanda. Hajde. Hajde në u luftu, u luftu. Qështë ka jun mes? Jo në në të Ramazan, jun mes atë duke. Ok. Ilmi, si të të kalem haqe mu? Shumë mirë, ha? E la përshurë të rrimë, o gjerim janë të gjitha të rrimë. Ne, më përdozërë, shokin për parë, të në mështurë, s'ka në matë.
A shpresoja, a të të shpresoja. Juva më slajë, se qërë shumë rëzikë. A jo është kërësoj, i se shpia ke që fare? Po, pra. Këto, pra? Se jam përto. Shumë falemnerit, një di për... Një për nevë. Në rëndë të zoti, në komuna, në mështetë dhe qadërë, në nuk a gjinë. A në dëna të orë... Jo, ishte statorë, në shështë të orë. Po, statorë. Që do shpia më përfitë mua. Prandaj edhe ne jemi në momentet e fundit të instalimit. Po ra, ra... Po. Unë zotë. Dhe që në do pamje të ra komplet. Në vështoj zotë. Qa të jo me burë, me trarë, me tjegu, në gjithë gjithë përme. Po e ka bo... Edhe firma e ka punu në kore kort. Lenci ka bojë super punë. Edhe kore në një mojë në kore. Edhe kore në një mojë, se në majtë që kore. Shumë mirë, shumë mirë. Shumë mirë, shumë mirë. Shumë falimnesh. Por si e kryetar? Pa vash kë, zëmë falimnesh. Po lemës të falimnesh, që shu që... Keni kalu pa dëmtime... Pa, pa, pa. A i kje kryesoj. Pa dëmtime shëndet, kjo është kryesoj. A tjera të pëstaj më mirë bëhen, ja. Shpia është më mirë zë e gjishtë. Pa, zë, kjo është... Shpia. Të gjitha daj që kam pas dëme, do t'ja bëjmë shpinë më të mirë se që kishim. Ka e në më kejse në më të mirë se që kishim. Gjëna. Shumë falë mirë. A të lëngur nuk e sotë të pishë në një do të... Po kur e sjellë, thonë pëse e lëngur. Jo, jo, se pëse e do... Në ka zakonë, si e lëngur dhe do të marrë i do të vërë. Kërë se dhe ushimi për që... Shkollë, ku e kemi? Ka shkollë tu, shatë, jo? Pa, në në shatë. Ju e në gjimnasë? Ku shkollë që gjimnasë? Këtë, i ka fut ke shkollë, shkollë që profesionale. A, shumë mirë. Profesionë për makinë. Shumë mirë, perfekt. Shkollë profesionale. Profesionë. Êshtë punë e sigurët. Për shkollë si bonë i të meshën. Gjohet ti më, ti më i majë du t'ja përshonë, si rështë sjevën, si rështë, minje? Minje. Sa minje, nga një dhe në djetë, sa? Tetë. Nga një dhe në djetë, tetë. Po se kapë në i nëmë dhe në djetë, nuk në ngele dhati. Da përpish në apës. Ha? Da përpish në apës. Da përpish në apës. Përvete në vatikën. Po përvete, për përvete. Po, përvete. Ajde, në zonë. Do ta bësh ti sa për zgjuar? Po, do të zgjuar, voi dhe voi. Do një gjë. Ju faleminderit. Do një gjë dragitim. Ja. Mirë. Gëzuar, shëndet, ta kesh me shnet të dhe ti ta mash mirë, dhe? Po, rrëpsh. Jo, po, jo, ta mash mirë, se ti pa këte, disi je, po jo, je si shpia vjetër, i maru. I maru, komplet. Me këte je si shpia re. Apo jo? Të gjushim, ko? Ajde, gëzuar. Pe që barë, që? Pe që barë, që? Kësu, gëzuar, gëzuar. Quna, me je. Me shëndet, me mësime, me suksese, edhe me sjellje të mirë. Edhe pa Facebook. Pa Facebook. Jo, Facebook jo. Ja. Jo, se s'keni e po dojtë një të shi? S'keni. S'keni e që? Pa Facebook jo. Jo, Facebookun harroja. Qo se e ke, bil. Bil nga Facebooku, se vetëm të qërë dishtë. Libra, sport, në televizor, filma kur t'ke shparu mësimet, edhe e në regullë. Facebooku nga Elene tjero që nga gjithë taksirati. Qa një bërë? Zotë e boni, që të bëjtë? Zotë, zotë e shima. Mirë. Nona, jo që e keqë e vje për keqë. Kërpa? Edhe me porësin e kërmizit edhe me ndimin e një gjithëta, jemi gjitha me nadhe. Ma dire, në me ta letë qatë në ta jemi një fakirit i dhe qatë. Për qatë në dojë letë është, për qatë në dojë letë është. Në vëti, do të nëzmeni këtë do për tërë se... Qatërat, kush... Zithë halë. Zithë halë i në dorëzonë mrapa. Kush duke dorëzonë mrapa, nuk e me shpinë.
Në duhen qadrat dhe për herë tjera, se tërmeti shala jo më për mbytje, rrështitje, historie. Po kështu punë të tjera më fshatë, mirë? Mirë, bërë që më shpesonë, më kalju. Po mirë, me kalju dhe që se. Ore, kalim të arhemi të bokë, kemi arë dhe ikim, se ka ca që kujtojnë se do rrinë tu. Jo, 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 pëse rrinë, pëse? Kujtojnë se do i majnë me vete. Jo, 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 Po që të përra i një njështë ju bërë? Po në nga më shtetë, të shimë, zë gjonë. Dhe kjo zonë të tezë ndrojë shumë një pojë në tërë. Shpite vjetë pasi shkira Ramazani. Rënë u thëmë ke i pari në gjënë të vidi. Sa ka këtu, sa ka këtu të ndëmëtume nga kjo godit e e funit? Do t'i bëjmë gjitha treja, komplet. Ja tani, shala po e mbyllim të mërveqen dhe i bim. Do t'ja u bëjmë model. Roshi, sa malet roshi. Jo, sa malet, jo, t'ke që vaj, edhe sa i gjus kodre dhe t'a shtje dhe nëse po maje. Sa malet, jo. Të vjen për tjere, se për Ramazanin zirën. Por unë kam i t'mi, unë jam, se kujtojnë se e thërë me t'qeshme, por unë jam kadunar. Kadunar, si për ajo? I qartë. Jam vë katunarë dhe më përqenë shumë pozita katunarit dhe mos ku shofë këta që kanë shku nga katunin në qytetë dhe bëjnë si kur kanë lindë në... Kovë? Si kur kanë lindë në... me një dekret vinë nërë të nabin menë në për televizorë. Ike pa, dozë? Pa, ike pa. U shofë ata thëmë rofshin katunarët si qytetarës si këta. Së në duen. Po një i të mirë në katonarë dhe t'jamë, s'ta kam bre. Një të mirë. Dekën këtë do deshë, po, po së dhe vitë të shpitanë. Një në gja si anë, kja. Ha, si si? Po më si anë. A thonë, për dekë këtë do deshë, po, po së dhe vitë të shpitanë atë e. Së dhe vitë të shpitanë? Po të në gjithë. Ja, për në mësoj tërmedi, mësoj tërmedi. Këtë në dhe vitë. Mësoj tërmedi, shko kërë Amazoni, regullo shpinë. Shumë mirë. Po kjo shkolla je mekanik? Zonë e buhur shumë është, në? Mekanik, regullu makinë është. Makinë, makinë? Në kushtë e regullu që të gjithë? Kënqirë. Regullu makinë. Po ti shkolla profesionale e ti? Po ti e dhe për ti për makinë e javë? Për makinë. Për makinë e bashkë. Trim bashkë. E keni gjithë punën mirë se këtu... Po. Makina sa të dushë. Shoferë pa lidhje sa të dush, që në dur të juja do binë. Ska në kushkojnë. Shumë mirë. Në në evri leje dhe shqitikin, si thu? Bitë kjo. Se kime dhe punë të gjera për të bë, ja të erda. Shumë falim mirë. Falim mirë, qumë. Shumë mirë. Që të nërdit që ahaj e bje, për që të nërdit. Se dishe. Do të nërdit. Pa i vogli, akë shumë të bolirë në mbrashtë e kur të dagë. Ndërkone të vazhdoj me punën me instalimet. Jo, jo, mobilje dhe televizorit. Se me dhe që të regullimit të përpare. Se në sa guja vetë, të afen të përpare, se të shkojnë me. Këtu kanë arë këto? Këto janë mobilje? Këto janë gjithë mobilje. A, me e të shohë një hapën. A keni tjetër në lakë, përëm? Kjo ishte për këto divanë që rëndë? A, shtoj një gjërë të fitë. Edhe pak të rëndë, edhe pak sistemin të të. Në rëndë një tu që mos të mundë ndërë i lakë. Pak sistemin të të kjo pjesë për para, vetëm pak fare sa për që tjetë. Bëjmë e semin e referenë. Një... Bëjmë në magishtë, pasaj rruga mbi e të qarë. Të rrugë katune. Do bëjmë fotografi për ta me gjithë ju bashkë. Po, pa tjetër, hajde. Ajde, ajde Ramazon, ajde. Denzi, ajde më bashkojti, dilem dhe. Ajde Ramazon, ajde, ajde të afrohë të. Denzi. Afrohë me gjithë në këmë. Me në gjithë. Ajde. Si që është familje Flori, gjithë si sa të vegjet janë. Ju në regull jeni, po janë unë jashtë
standarde. Mirë pafshim në zonë, gjithë mirë, mos u mundo më. Gjithë mirë, mirë pafshim. Hajde dhe jetë. Këtë nana, këtë nana. Rrash. Mirë pafshim. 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 Mirë pafshim.